Disa personalitete se sipas ti kanë denigruar figurën e Faton Hajrizit. Përshëndetje zotri Gjini dhe të faleminderit për kohën tuaj. Atëherë zotri Gjini, si avokat i autorizuar nga familja Faton Hajrizit, çfarë din deri tash familja e tij rreth të birit të tyre i raportuar si vrar dhe për gjitha zhvillimet që kanë ngjarë ditëve të fundit në Serbi? Po, pikëse pore, duhet të themi se duke ditë që kjo rast është komplekt dhe kërkon seriozitet, angazhimi edhe një avokati tjetër ka qenë mëse do nëtoshe dhe më mëse arsyshme. Për këtë arsyshme, kemi rënë kontakt me Antonin, në cilin e ka dhenë autorizimin, në drejtim të zgjidhë disa, të themi, probleme ligjore, ku i njëti ka kërkuar që të ditë në mi të parashtot një parashtrot pa dia për liqim dhe fyre ku i bët Faktonit dhe Artonit dhe po ashtu në vjedhe ishte familjës e ti, sepse personat publik, zyrtar publik, kanë përdorin epitete më negativet ndaj Faton Hajrizit, sepse vetë përdorimi i zhargonit kriminel nga zyrtar publik, kjo gjuhë fyse dhe denigruse, sepse kodi penal nuk ka parapar asë njerë dhe nuk shruan se kjo lloj term e gjithon në kod. Pra aty në kodi penal nuk ka gjerë i dënuar, i akuzuar, por i punëkosër, por në krimre nuk është se kjo e një losë familjet. Dhe ne me këta pritët që në ditët vitë të gjenë fakti që të gjenë të shtipë një vizuele se si janë përdorë, dhe të parashtohet partia në afatin kohër, ku në salë gjithësorë presin nga polë që qëndrimit të tyre ti më pështesin në ndonje bosë në qofë se e përë. Në rast të kundër që ne besojmë se këtu është bërë një gali dhe është përdorë gjuhë fyse, ne të kërkojmë klasifikacion të kompetit mora dhe material për fyrin e personalitet të familjes të Faton Hajrizit. Kush janë, zotri Gjini, personalitetet që ju si avokat dhe familja dëshiron t'i padis se kanë fyër figurën e Faton Hajrizit? Po, tani më isha rezervuar dhe nuk të jepësha emra përbequm, por janë portale dhe publikisht janë deklaruar aktem zyrtar publik, ku kam përdorë si lej zhargone të termet, besoj që kjo këto dhe këtë zhargone nuk i kontribuojnë zgjidhës të rastit dhe kjo kryon antagonizma dhe polarizim në klasat të qëtëris, sepse duhet ditur se Faton Hajrizit gëzon një respekt dhe është ka qenë një djallë për të admiruar, sepse që në moshpe është paracitur në shtab të uqikës dhe ka qenë një patriot dhe ka muar problemin që të kontribuojnë dhenë. E tani dhe kalumja e ti kriminale që përmundot të zhveshtot autoriteti ti se ty është kriminet, unë e kam përkuar që pushtetit të ndonë dhe pushtetit gjithore ka rolin e vetë dhe mu për këtë ditë vejt beshe që mund të ndonë me një komisit që të kriot një komision nga ona që civile dhe të debatojme të shqipët profilizimi i vërtet i Faton Hajrizit. Këto personalitete, zotri Gjini, me gjithë se nuk doni t'i bëni publike, janë personalitete që drejtojnë institucione, janë qeveritar, zyrtar publik, personat të medjave, apo thjesht zyrtar të thjesht Kosovës që kanë ndarë mendimet e tyre lidhur me këtë rast në rrjetet sociale? Po të ashtë po të shikuat në një këndë vështrim, vërshimet e komenteve dhe të asaj natyre që janë me profilit të rejme. Por në tjetë lejme nga kërë kupon dhe mënyra se si nga zyrtar publik që pritë të qenë më të kujdeshën në komunikimet e tyre publike zyrtare të bëjnë sëllë i deklarosh, kjo është e pa pranushme. Këta janë, sigurës janë njërë përmend nga profile që bërti petë në publik. Andaj, ne në padit civile të cilët do t'i parashtërëm, do t'i jetë pas edhe për publika dhe do t'i tregojnë edhe padit e protokoll borat, do t'i me ata që do t'i do të kërkët bronda nga ta dhe ne me antë të demantimit do të orënë të përtitët dhe nga do të kërkët që fjallët të rriqen dhe të gjithë një kompenzim për familjen kuptim të shkaktimit të... Ta zëmë, zotri Gjini, qka nëse nuk na i tregoni personat, qka janë fjallët që të njëtit kanë thënë që ju konsideroni se kanë denigruar dhe fyër Faton Hajrizin? Po njëra për fjallëve është që është përdojnë kriminet. E tani unë vetë të regua, po për pare të regua terminologia këti e përdori për një person që të qua është kriminet, nuk pifët në zhargon në kod penal në njërë studenca personale, juridike. Tani loj kriminelli kjo është gjuhë fyse dhe me këtë kjo në qëtë para ofë të krimë që se ne imi të i për ekspertiza tani. Vetë artoni neve në këndashuar edhe për qështë që
i njëti ka probleme të kthehet këtu në Kosovë dhe ne do të luftojmë që luftojmë që ato sa më parë të kthehet dhe në rast se zbulohet kufoma dhe trupi i parë i patronerit në përmjet ekspertizës ne do të kërkojmë që ato të jetë këtu dhe të jetë në prezencë në ceremoninë e parimit të tij por në anën tjetër brenga dhe lufta jo juridike në kuptim të mbrojtjes të familjes Harizi këtë rast nga autorizimi të cilën e ka dhënë Artori është edhe propaganda e shtetit sërb që mund ta çojë propagandë për të shikuar në rrugë zyrtare se aktivi kërkesat e ekstraditimit të Artorit. Në rast se kanë do të luftojnë çup nëpërmjet kanalit të Ministrisë së Drejtësisë ose komunikim me autoritetin gjermane që ajo kërkesë të refuzohet si e pabas, nga se vet Artori është deklaruar në shumë deklaratë publike se nuk është i përfshirë në to dhe nuk edhe ka treguar se si kanë jetë dokumentet se si janë marrë, po ai e ka përjashtuar dhe ka vënë nga këto lloj informimesh. Ndërkaq ndër ata persona publik që kanë dhënë mendimet e tyre lidhur me Faton Hajrizin, kanë qenë edhe kryeministri Kurti dhe zëvendësi i tij Besnik Bislimi, madje në mbledhje të qeverisë kryeministri Kurti tha që Faton Hajrizi nuk është hero, është afrim bunjaku dhe 23 policë të tjerë që kanë rënë në detyrë të tyre pra në mbrojtje të vendit. A do të jenë ndër persona që do t'i padisni edhe këta dy? Por tash emrat e përveshës nuk dua t'i përmendë, po gjithë duhet të dim është parimi i lirë se në sinë kodit penal si në legislacionin botërore, gjithë jemi të barabartë para ligjit, pavarësisht petku zyrtar dhe profilizimit publik të tyre, vetë përdorimi i zhargonit dhe fyjeve derisa ne po kërkojmë të zbulohet trupi i pajet në rast se zbulohet dhe të kuptosim çfarë mënyre ka rjedhës se si është kapur fatoneri sepse ka teori të konspiracion të ndryshme. Unë kam ndonë edhe me një qëndrim dhe se që do tjetë një propozit që duhet të realizot. Ne do mund të kërkojmë edhe nga shqiti Republikës Shqipëris që të kyqët si akter i tre dhe një oshën, duke u bazuar në referat një juridik në kushtetut e nëzaj përkacisht në preambull, të regohet në lejnë të që shqiti Shqipëris do të të mbroj propozit shqiptore ku do që jam edhe dhe jashtë. Atere, dhe isa Serbia në këtë qështje, lunë loj fjarë se Fatona e Rizje është në këtë morë, apo indronë se të të indronë detajet, atëherë vetë involvimi i parë shqiptare të krijojë një tasmë me ekspertë që do t'i jemi edhe nasi avokat, do të na bjen punë që të kompletojmë zyrtarisht dhe të shikojmë dokumentet zyrtare dhe të kresë sa më parë trupi i pajet në rast se është i patronizit dhe besoj që nëse do të kthehet, do të bëhet e mundshme që të kthehet, ne sigurisht do të kërkojmë edhe obduksionin e miksisë ligjore që të kuptohet edhe nga ana jonë, por edhe është një deklarim i Ministrisë së Punëve Jashtme që është për të përshëndetur. Ajo ka kërkuar një jetim dërkomtar, jetimi dërkomtar në vetë vetë mund të apërfshi me propozimin tonë edhe në rrënën e misionit të olitit, sepse një misioni e lisë e pa ekspertizë në vetë doktorat, doktor në minet, që të përsaktojnë loj e obduksion në qëfar formën, qëfar mënyre është ka marrë pjallë të vëndetit dhe i kruza patronarizit nësta rase kuptohë dhe këtë trupi pa e që patronarizit. A jeni në kontakt ju personalisht me avokatin Koci, cili është autorizuar nga familja pikrisht për të pjesën e gjetjes dhe kthimit të trupit të tij në Kosovë? Jo, thënë drejtën, nuk jemi në kontakt sepse duhet të përshëndetë të fashë veprimin dhe guximin e avokatit Koci, se ka marrë një guxim që të shkon në shtetin e Serbisë. A i gjithon deri me rezultate dhe sot gati pak më parë ka dalë një deklarase nuk ditë ende, nuk kemi zyrtare diçka të tillë. Andaj, për të arsyer nga të gjeturat e tij dhe nga konfirmimet të cilat i bën, kjo do të na shkojë të kërkojmë edhe ndihmën e një palë të tretë, një palë të jashtë dhe të bisedohet me palën serbe në nivel të barabartë, sepse të gjithë shteti së bisedohet nga një sistem, atëherë detyra e palës së tretë do të na bëjë të. Dhe kush do të mund të ishte kjo palë e tretë? Dikush nga Shqipëria apo kush? Unë do të referohem për mbulesën e shtetit të Shqipërisë. Unë kam të dam një propozim të tillë, pasi që Republika Shqipërisë me Republikën Shqiptare janë kanë raporte shtetërore dhe po ashtu edhe zyra ndërlidhëse e BES e ka ambasadorin tonë të Kosovës, do të shikohet nëpërmjet këtyre mekanizmave të tillë me një orientim dhe me një çrrim se ku ndodhet morgu zyrtarisht që pretendon të jetë trupi i patronisë. Për afërsisht, a keni një periudhë kohore të paracaktuar se sa mund të zgjasë? Dhe kur mund t'i kthehet familjes trupi i Faton Hajrizit? Me gjithë këto opsionet e bashkëpunimit qoftë edhe përmes palëve të treta?
Këtu nuk kemi diçka konkrete zyrtare sepse gjërat po luftohen në interes që përmendëm ju dhe e përmendëm avokatin Kuci. Për atë arsye ne diskutojmë nga të gjitha nga raport zyrtar në shkresa në dokumentet, do të ndërtesat të shikojmë mënyra që sa më parë të luftohet të bisedohet me palën sërbe, me shtetin sërb, që të kthehet duke i pajtë fatalen, sepse shifra se aty ka një propagandë dhe të mediave sërbe, mundohet të japin ka e tjetë interpretime të tjera, andaj për të arronë në propagandë, dhe se që involvimi i shtetit tjetër të trasë që shtetit Shqipërisë, do të ishte më mundshme dhe më të kapshme dhe më logjikshme. Ndërkaq, zot Xhixhini, cili është mendimi, qëndrimi i familjes së Hajrizit sa i përket angazhimit të institucioneve të Republikës së Kosovës, që gjithçka të përfundojë dhe trupi të kthehet familjes për ceremonitë e mund të tjashme mortore? Vetë Ministrisha e Punëve të Jashtme ka dorë me një deklarim e cila ka ka përshëndrit veprimet e avokatit, përgazisht avokatit Koti, i cili ka shkuar atje dhe në një farë mënyre ka dhënë një përshëndetje logjistike dhe materiale që të përkrohet avokatit dhe në një formë apo në formën tjetër ministria me ato mundësi dhe kapacitet që ai ka pret rezultate nga avokati në terren që dhe rezultate konkrete, por ne si avokat nuk do të marrim vetëm në kërpis disa tjera strategji që ta përdorim vetëm nga të gjitha ato zhvillimet dinamike që do të vijnë gjatë ditës. Faleminderit shumë zot Rigjini për kohën dhe inkuadrimin në emision. Biseduam pra me avokatin Gent Xhixhini, i cili është po ashtu bashkë me binjakun e tij të dy avokat lidhur me zhvillimet rreth rastit të Faton Hajrizit. Ky avokat është angazhuar nga familja për të bërë disa padi.